në Kosovë bashkë me homologën e tij kosovare mbajnë konferencë. Osmani tha se dikush po e kushzon Kosovën. Urtime një postim të gjatë në Facebook tregon prioritetet e vitit 2024, thot se mund të shkruaj një draft për asociacionin. Prokuroria i përgjigjet kërkesës së familjes së Liridona Ademajt, ata thonë se u njoftuan që hetimet po shkojnë mirë. Në Bërshi, punëtorët e Kekut protestojnë sërish, kërkojnë rritje të pagave, paralajmërojnë veprime të tjera sindikale. Përshëndetje për gjithë juve, shikues të ndëruar, për ndiqni lajmet orës 15:00 drejt për drejt nga studiot e televizionit të shtatë. Si gjithmonë gjatë këtij edicioni do të njemi me ngjarjet kryesore deri në këto çaste që po flasim. Pa humbur kohë, po e fillojmë me lajmin e parë. Në një ngjarje që mori pjesë dje Osmani, u diskutua gjerë gjatë një moment me saj dhe kryeministrit Kurti. Sot shefi ekzekutivit nuk shpjegoi pse me presidentën kishte diskutim mos pajtues. Fjalë pati edhe për deklaratat e Lajçakut në intervistën e djeshme për gazetën Express, ndërka qëndrimet për këtë çështje i dha në një status të gjatë në Facebook. Ministrën po e dëgjon për vëmendjen e ka tek një televizor. Në të përshfaqe një kronik që shpërfaqte diskutimin e tensionuar të kryeministrit e presidentës në takimin e këshillit për demokraci dhe të drejtat të njeriut. Megjithatë, ajo që ndodhi para dhjetra kamerave nuk ishte nervozizëm për kryeministrin. Nuk ka të bëjmë ato, ka folë për parim kërëziju pëse është. Një lojë si për këtë temë, shefi qeveris nuk pranoj të deklarohet as për çështje të tjera gjatë aktiviteteve të ti ditore. Por më vonë në Facebook ju kundërpërgjigj emisarit Miroslav Lajçak që një ditë më parë deklaroj për gazetën Express se nuk ka nevojë të nënshkruhet drafti asociacionit nga Serbia me që është çështje brendshme e Kosovës. Draft statutin asociacionin mua më thuaj se duhet të pranoj edhe Serbia, andaj qysh në takimin e orit kam ofruar që ta shkruaj atë mbi tri parime, ofertë kjo që refuzua nga Vučić, sipas deklarimit të fundit të emisarit evropian Miroslav Lajçak, me që draft statuti nuk qenë ka vese çështje e brendshme e Kosovës, në vitin e ardhshëm un mund ta shkruaj një draft modern evropian, në konsultim me ministrat e mi Nena Drašić dhe Elbert Krasniqin. Në 7 pika që si pas ti do të mund të normalizoheshin marrëdhëniet me fqinjin verior gjatë vitit të ardhshëm, Albin Kurti sërish insistoi për nënshkrim të dyja paleve në marrëveshjen bazike e aneksin e saj të zbatimit. Marrëveshja bazike me aneksin e zbatimit për normalizim të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë do të mund të nënshkruaj në samitin e Këshillit Evropian që mbahet në datat 21 e 22 mars 2024. Pas këtyre kërkoj nga SBA e BE që t'ja heqin masat Kosovës e t'ja vendosin Serbisë, si dhe t'i dorëzojnë konkluzionet për hetimet të sulmit terrorist të 24 shtatorit. Deklarata e kryeministrit mbi draft asociacionin ka shkaktuar reagim edhe tek opozita. Kreu i LDK-s Lumir Abdigjiku tha se kjo parti dhe të gjithë miqt e Kosovës ka 2 vite që i kërkojnë Kurtit të hartoj draft statutin e asociacionit, si një dokument të brendshëm të Kosovës dhe si obligim ndërkombëtar, duke e quajtur Kurtin si kryeministër të shtetit të përkohshëm. Reagimi erdhi edhe nga deputetja e PDK-s Ariana Musliu Shoshi, përmes një postimi ajo tha se qëllimi kryeministrit të vendit është të vendos sistem autokratik. Në arsyetimin e djeshëm të zëdhënësit të qeverisë, thuaj se arsyeja mos pajtimit të Kurtit me Osmanin ishte një ligj që u paralajmërua se do dërgohej në kushtetuese. Sot jo ai, por një tjetër ligj u dërgua për kontestim në gjykat. Këtë e bëri LDK-ja e përfaqësuar nga deputeti Besian Mustafa dhe antari i kryesisë Berat Rukiqi, që thanë se presin vendim në kohë reale. Të premtën e kaluar, deputetët e kuvendit të Kosovës e miratuan në mbrëmje në lexim
të dytë projektligjin për fondin sovran. 62 deputet votuan pro këti projektligji, pa asnjë vot kundër dhe asnjë abstenim. Qeveria e Kosovës ka thënë se fondi sovran do të jetë një mekanizëm i ri dhe efektiv për orientimin e investimeve, për mirësimin e qeverisës korporative, rritjen e shkallësive dhe të punësimit, si dhe eliminimit të keqpërdorimit dhe korrupsionit në sektorin e ndërmarrjeve publike. Në gjykat jo, por në prokurorin themelore në Prishtin, sot shkoj babai dhe vëllai Liridona Ademajt. Ata pasi dorëzuan në prokurori kërkesën që caktohen me prokurorën e rastit, sot edhe patën takimin. Detaje për këtë takim, dha vëllai i sëndjerës Leonard Ademaj përmes një postimi. Ky takim na e lehtësoi dhimbjen dhe na ofroi një siguri edhe më të madhe që hetimet janë duke shkuar mirë. U dakorduam që tani e tutje do të kemi takime të rregullta informuese. Ne i shprehëm falënderimet hetuesve, prokurorës së rastit dhe të gjithë prokurorëve që janë duke ndihmuar në zbardhjen e plotë të rastit. Ne besojmë në të gjitha institucionet e drejtësisë dhe mbesim me shpresë që rasti do zgjidhet në mënyrë profesionale, ka shkruar Ademaj. E me ceremoni është pritur sot presidenti i Bulgarisë Rumen Radev në Kosovë, pas takimi që i pari shtetit Bulgare pati me presidentën Osmani, mbajtë një konferencë për media, ku të dy në media ndanë qëndrimet e tyre rreth zhvillimeve në vend. Të gjitha rrugët që të qojnë tek presidenca u bllokuan nga policia. Flamoj të vendosën në shtyllat rrugore tregojnë për mysafirin që zbarkoi në Kosovë këtë të premte. Në nxhurmat e sirenave të atomjeteve që presin në kolon e tingujve të gardës ceremoniale, presidentja Osmani uroi mirëseardhje homologut të saj bulgar. Interesimi mediave ishte i lartë për ta përcjellur këtë vizitë. Këta u akomodua në hapësirat e brendshme të kuvendit, ku pas një ore takim, ata u paraqitën për atyre për t'i dëgjuar pyetjet. Presidenta Kosovës u pyet për masa ndëshkuese të BE-s ndaj Kosovës, ku sërish i quajti të padrejta. Ka tendencë nga disa që tani masat të keqë përdorën së mënyrë për të kushtëzuar për Kosovën, për që është je komplet të ndryshme, nga arsyeja për të cilën ato janë vendosur në fillim. Dhe një qasje të tillë unë kam kundërshtuar. Sa herë që këto masa do të përdoren si kushtëzime, Osmani është prej sigurt se do të ketë pasoja negative për dialogun. Kosova ka vepruar brenda territorit të saj, nuk e ka pushtuar askënd, nuk ka përdorur dhunë, dhe nuk e ka rrezikuar askënd që të meriton të masat të tila të padrejta dhe jo proporcionale. Masa ndëshkuese u përmenden edhe nga homologu i saj bulgar, por në një kuptim tjetër. BE-ja duhet të ketë një rol aktiv për gjetjen e zgjidhjes së pranueshme për të gjitha palët. Për çdo palë të përfshirë duhet të ketë masa ndëshkuese në rast se nuk zbatohen angazhimet. Rumen Radev e dënoi dhe sulmin armatosën në Banjc më 24 shtator, ku u vra rreshteri policisë afrim Bunjaku. Ne vazhdojmë të ngulim këmp për dialogun si mënyrë në vetme për zgjidhjen e problemeve dhe paralelisht për zbatimin e të gjitha marrëveshjeve deri më tani. Kjo është e vetmja rrugë. Ne kategorikisht përjashtojmë provokimet e armatosura dhe dhunën dhe shprehim edhe shqetësim për situatën në veri. Pranoni keqardhjen për humbjen e policit. Presidenti bulgar vizitën e vazhdoi edhe tek kryeministri Kurti, i cili pjesë të ekipit të tij e kishte edhe ministrin e mbrojtjes e jo maqedonci. Dështimi i marrëveshjes për ngritjen e pagave ka bërë që punëtorët e ndërmarrjes, korporata energjetike e Kosovës, të protestojnë. Ata nuk i pengoi as shiu që t'i shprehin pakënaqësitë e tyre. Me çka përballen çdo ditë treguan përmes pankartave. Punëtorët e korporatës energjetike të Kosovës, edhe njëherë këtë të premte me zë të lartë, treguan pakënaqësitë mbi kushtet e punës në këtë korporatë. Punëtorët punojnë me një do kushte me të vërtet vështira, ku na jena çdo herë në për çdo vend të punës, sepse sigurimi e ka atë problem.
punën e madhe që bëjnë këta punëtore, treguan edhe pjesëtarë të tjerë prezent në protest para zyreve të Kekut në Prishtinë. Punëtorët e Kekut meritojnë ngritjen e paga për shkak se çdo njoni prej këtyre punëtorëve i manka tre venat punës. Sipas sindikatës, kjo protestë vjen pas dështimit të marrëveshjes mbi ngritjen e pagave për punëtorët. Ne me 16 mars e kemi pas protesten, e pas asaj proteste për ngritjet e pagave, jemi premtu që në fond të marsit, përkatësisht në fillim të prilit, do të ketë ngritjet e pagave. Na kanë rajt! Këta po thonë se deri në përmbushje të kërkesave të tyre nuk do të ndalojnë me protesta. Le të harrojnë se nesër mund t'i keni edhe miliardat, po në rast se si keni ekspert, këtë fuqi punëtore se sot janë ekspert, atëherë do të falemendoni. Pa punëtor nuk ka kompani. Punëtorët e korporatës energjetike të Kosovës nuk kanë patur ngritje të pagave që nga viti 2018. Ndërkohë, bashkëqytetarët të shumë kanë marrë rrugën për në Kosovë për t'i kaluar festat me familjarët e të dashurit e tyre. Pritjet në pikat kufitare për t'hyrë në Kosovë nuk janë shumë të gjata. Sipas të dhënave të qendrës kombëtare për menaxhim kufitar, pritjet më të gjata janë në Mirdar deri në 30 minuta dhe njësoj edhe tek Dheu i Bardh. Pritjet në pika tjera kufitare shkojnë nga 5 deri në 10 minuta. Shikues të nderuar, këto ishin të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të orës 15:00. Ju rikujtoj që trejat e fundit vazhdimisht i gjeni edhe në portalin gazetaexpress.com. Unë ju falenderoj juve për vëmendje, miropafshim.